Miqtë e Saturnit, përshëndetje. Do t'ju tregoj një okazion që kam këtu në dorë, ku në qoftë se telefoni ishte në gjendje të mirë, e ka çmimin 550.000 lekë dhe edhe 500.000 lekë mund ta gjesh. Por, ky që kam në dorë është 14 Pro Max dhe do t'ju tregoj tani apo sapi se çka ka dhe ndiqni deri në fund për të pas super çmimin. Vazhdojmë me gjërat e mira që ka, është që ky telefon baterinë e ka të re, 100%, dhe memorien e ka 256 giga. Ka ekran ndrum, po e ka cilësi të mirë dhe baterinë që, siç e thash, që e ka të re. Është 256 giga me memorie. Xhamin pas e ka thyer. Ka edhe një problem që tek kameran e selfie nuk e hap, hap vetëm kameran mrapa. Kamera mrapa hap komplet, pa pik problemi. Ku bën puna të selfie nuk e hap fare. Ka dhe këtë pjesën e xhamit të thyer. Tani, çmimin do ta hedh 14 Pro Max 256, xhami mrapa ka thyer, xhami rregullohet me 15.000 lekë, xhami i ekranit rregullohet me 45.000 lekë. Unë do ta hedh okazion për vetëm 299.000 lekë, 14 Pro Max.